Njerëz internet sa YouTube sa por, sidomos ju që jeni shikues të Report televizionit dhe të programit tim të Sara, sigurisht. Unë them që në përgjithësi kush vjen në Tiranë duhet të bëjë një shëtitje këtu në bazar. E di pse, se është të duket vitja sigurisë jashtë shtetit. Mirë. Un kam de vetëm një gjë të fundit për t'ju thënë përpara se të nis gjërimet dhe më sakt intervistat, se ato janë të rëndësishme për mua. Këtu ka me savurare njerëz shumë të talentuar, më besoni që njerëzit e mëdhenj nuk janë ato që shkëlqejnë projektorët e televizioneve apo skenave domosdoshmërisht. Njerëzit e mëdhenj gjenden sidomos këtu. Tek njerëzit e thjesht, vetëm se me korat që kanë ardhur me Instagramrat që na kanë pushtuar i kemi pak të vështirë, të besojmë tek kjo filozofi, por unë nuk dorëzohem. Hajdeni të ndiqni intervistën time të parë. Shpejto. Si është puna që jeni bashkuar këtu? Puna, është street art. Mi të ulem njerë për të ulem. Ta sqarojmë njerë mirë e mirë këtë punë, ha, më thuaj. është street art. është gjëja më e bukur në botë që mund të ndodhë një artistit, një artist rrugët. Sepse nuk kinë nevoj për menagjera si që i vetë, i lirë. Nuk qajt koka jo ma bërë pagej se një këshu jashu, i lirë. është publiko dhe vendos vetë a i që fa do me dhanë. Të kujtë janë këto patericat? Rdo? Patericat no. Të kujtë janë? Mijat. Pse? Po sepse unë kam probleme me këmbët, po problemin time kam vendosur e kam zilur të bën performancë. Jo, ke probleme me këmbët dhe kërcen, a që bukur sa të pashu në një? E. Jam pjesë organizative kërcimit. Po bëhet kërcim atje. Hajde njerë të asjarëm të kërcimin që bëhet atje. And I like the trees. Smoke so much weed, you wouldn't believe that I get more ass than a toilet seat. Është pak nxehme që mos ta humbasësh atë. Ah, është nxehme, po. Për mua është stretching. It's okay. Dgjoj. Okay, it's okay. Dgjoj, unë mendoj që ti je një talent i lindur. A thu? Por unë mendoj që kjo gjë ty nuk të sjell para. Sa vjeç je? 20. 20. Të sjell të ardhmen? Këtë gjë, kupton, këtë e bëj për qefu shumë. Ose jo bi, do me thonë vullnetare, e ta shkë mua e ga i mdha. Por për t'ja dalë për parat, boj pun tjetër. Qa punë e do thua shi? Punë sa me nxerë t'i qka për t'i investuar për këtë gjithë. Qfar punë? Ti këtë. Nuk e thua? Okej, unë e them, por... Ka përshtypjen që nuk është punë e turpshme. Jo, nuk është punë e turpshme. Nuk është drogë. Jo. Edhe, nuk... Për tjetë droga bëja lala, këto.
Prandaj un dua ta di çfarë punë bën. Do të thon, puna e parë që më thoi që po më bëhet për momentin është vinxher. Vinxher. Çfarë është kjo? Vinxher, po me vinx, me vinx. Okej, ha. It's okay now. Të kam përshtypjen të ardhurat e tua mujore janë sa për të shtyrë apo? Ja. Ja, në? Ja. A thuaj pak emrin e mbi emrin? Në fakt, emrin mbi emrin nuk ka sa mund ta them. Që i ke vendosur kështu artit? Black Edit. Black Edit. Je një talent i lindur. Faleminderit. Bravo të shoh. Faleminderit. Çeshtë çika ti tani. Gjithë organizimi ka ardhur në drejtimin e Brikenit edhe stafit vet dhe më ka zgjedhur mua dhe Arditin që të organizojmë gjithë këtë event pjesën e kërcimit. Dhe ideja është që ne po mundohemi të afrojmë gjithë kërcimtarët, gjithë audiencën të afrojmë afër komunitetit tonë të vogël që me sa duket po shtohet sepse ne gjysma nuk i njohim këtu. Jo, në fakt është shumë bukur dhe të paktën që kur hyn tek pazari vendi ku shoh më shumë të mbledhur njerëz është këtu dhe i shoh edhe të i shoh që janë të grup moshave të ndryshme. Patjetër që street dance-i është një kërcim që ngre zemrën peshë, kupton? Po sigurisht gjithmonë në çm fillime na kanë parë si huligan që bëshim gjëra kundër momentit të kohës. Se akoma, se edhe ku brezi im na shikonin kështu si huligan edhe sot. Jo, deri diku edhe neve kur fillim paktën koha që un kam filluar para 5 vjetësh. Duke ardhë kohë, duke u njohë frasish me çunat, kemi arrit i gjë shumë të madhe. Paktën lidhjen që kemi kriju ne me njëri tjetrin, edhe prandaj ndodhin gjëra kaq të bukura. Po mos ishim shok ne, në radhë parë nuk do ishte.
muj e madhe, qameti madh, mileti madh të pazari i ri në Tiranë, sepse dhe aktivitetet janë të shumë llojshme, fashion, si a shtetit. Si a shtetit është kjo atmosfera, shumë e bukur, shumë e mirë, shumë e mrekullueshme. Jam doli një artist tjetër mua përpara. Unë mendova se ju shqyeshit. Unë mendova se ju shqyeshit. Kokteile shqyemi. E pra, unë mendova. Unë mendova se ju shqyeshit. Edhe shqyemi dhe shqyemi. O, sati, pati. Atere, rikapitulojmë. Unë mendoja që juve shqyeshit për kokteile. Këtë punën e... Dhe që i duke kisha... Duke kisha marrë njerë. Si që e gjuaj dhe unë selekta. Do me thënë thjesht selektoj, nuk bëj DJ. Dhe ka një gjë që kokteili i mirë, do ambientin e mirë, do gjithmonë dhe muzikën e mirë. Do me thëmë për mua kokteili është, ka një sër përbërjesh. Dhe përbërje do të thotë muzikë, ambient, njerës dhe shia kokteili. Do me thëmë, lale ti e fut ke kokteili këta lale. Po, se zbën. Do me thëmë, nuk ka shanse me pina i që nga dora jota, unë sonde. Jo, sot jo, se duhet të përgatit e shumë dhe duhet të shqyesha në përgatitit. Kush, qa e keti këta? Kuta jota? O drita vogël, o ylli bukur, u vdek shumë për ty, mashallah, lumë si ti që e paske, ylle paske, qao! E kështu duke ecur, duke ecur, është një shesh surpriza është këtu tek pazari i ri, ja ka zonja kështu që shesin, qëra kryesisht artizanale, të bëra vetë, të punuara me dorë, në ndoli për para edhe kjo skena, ku do të zbulojmë pak se qëfar bëhet. Do zbulojmë pak qëfar bëhet e kjo skena. Ja, që nga një vajzë mrekullueshme që po këndon. Sa bukur që këndove mi? Faleminderit. Nga vjen ti, si ke? Nga Tirana, Egla. Egla, ke studiuar për kanto? Po, jam të Akademia Hollywood. Bravo, si erë dhe këtu, si u bërë, shkak që... Pa, hajde mi afronë që mosik, mosik mi. E ke për eftu parë që delë në televizor ti? Po. Sa vje që je? 16. A, 16, edhe e vogël. Si doj që të vi puna, na ke knashur. Falemderit. Si e kështë sërin të mrekullur shumë, bravo. Falemderit. Kjo atmosfera e kryuar këtu sonde, është e gjitha iniciativ e bashkisë natës dhe unë sa po zbulova këtu, që këtu ka ca... që këtë imbledur të tërë artistët bashkë kështu, a? Jajdi, si e zëmra? Mërdi si e? Sa të ndinë? Mirë, mirë, unë që të prendë në shfajshë që... Shkoj prasë. Unë që të prendë në shfajshë... Duku vlaj, duku vlaj. Dijo, një minut, një minut. E, bëra, unë është ju, ka pas ka, lëre, mos u lëzë gotë. Mirë, dijo, kjaj dhe këto. Ajde, ullu pak me mua këto. Se unë dhe ti duha të flasim pak seriosisht bashkë. Të ullu, ullu, ullu. Jo, dhe ullesh. Unë dhe ti... Njemi që në 99-të nëse ti e ke arruar. Jo, se kam arruar. Në qëfar viti ke ikur ja shtetit ti? Në 2001-shin. Në 2001-shin. Dhe Klajdi, ku ke ikur në 2001-shin, pastaj ke marrë pjesë në Amici dhe bërë namin. Nuk e hoqë kur... Bandanës, sot e kam zëvëndësuar me kapelen. Po, mire ke përse të kanë rëmë flokët farë. Jo, i kam, falenderit. Po... Po për momentin i kemi, që është zotit. Jo, me të vërtet, thonë që në qofë se mbanë shumë gjatë kapele dhe edhe bandana, nuk kokë bandana. Bandana e thonë i tani atë, bo shalë i themi në nese. Thonë që bëjnë një që i keqë, nuk janë shumë të këshilushme. Po, nuk jemi këtu për këta. Nuk më trëmë. Jemi këtu për të për një muhabet tjetër bashkë. Ka disa vite që me sa kam kuptuar ti jeton me disë këtej dhe andeja. Pa tjetër. Praktikisht bëhet fjalë për Tirana Art Fest, kjo aktivitet kulturori bashkisë Tiranë, ku roli im është mentori dhe koordinatori i seksionit dancit. Kemi
Tirana Art Fest përfshin tre fusha kulturore artistike, kemi pra dancin, kemi multimedian, kemi dhe këngën. Për këngën kemi të mirë njohurin Bojken Lago, kolegun, dhe profesorin Albes Vusha përsa i përket multimedias. Dhe i kemi ndarë detyrat kështu, do më thënë, unë me dancin, Bojkeni me këngën, profesor Albesi me multimedian dhe jemi në edicionin e dytë. Për këtë event pazarit të ri, do më thënë, kemi në performance, në këtë street performance. Që janë këto gocat këtu mbrapa? Po, janë vajzat, janë tre grupe të ndryshme nga tre shkolla të ndryshme. Si të duket dhe çfarë ndjen kur e shikon brezin që pavarësisht shpullave që i jep Instagrami çdo ditë, edhe Facebooku, kanë të njëjtat dëshira siç kishim dhe ne dikur. Dëgjoj, kjo është fantastike dhe le të themi që kjo është arsye e parë që më bëri të pranoj pjesëmarrjen time në Tirana Art Fest si mentor i dancit. Sepse realisht kjo më kujton pak ato kohrat e mia, fillimet e hip-hopit në Shqipëri, le ta themi domethënë. Ajo qasja më e madhe është drejt hip-hopit dhe orientohen më shumë drejt hip-hopit që gjithë grupet që vinë në Tirana Art Fest. Pjesa më e madhe kemi folkloristike, kemi edhe gjëra të tjera. Kështu që kjo është shumë e bukur sepse atyre i duhet realisht një skenë dhe bashkia nëpërmjet drejtorisë për kace të kulturës, rinisë dhe sportit dhe të promovimit qytetit me punën tonë, me punën e bashkëpunëtorëve të mi dhe të gjithë këtyre talenteve që kanë dëshirë të performojnë. Jemi shumë të lumtur që kemi arritur këtë nivel energjie të mirë. Kjo është fantastike. Ishte shumë fantastike dhe pa e ditur që ti ishe këtu, unë qirova në fillim të pazarit një grup të rinj që gërcejnë street dance, mu kujtove, po direkt, dhe me thënë në mënyrë kështë të mi njërshme, edhe mu dukë si një energji që mu kujtove dhe pasat të takova këtu. E pyeta njëri nga ata djemë që ishte dhe më i talentuar i Klajdi, i thash, a e di që me këtë që përbën ti nuk fiton do të bukën e përditshme, ishte 20 vjetë. Atëherë. Si duhej unë kurajoje ti me eksperiencën tënde dhe me atë që të kam mësuar ty jeta një djalë që ose do kthesh vetë për veçën aq. Unë kam njohur shumë talente, po në shumë situata të ndryshme në skenë, jashtë skene. Ajo që unë i këshilloj është normalisht tregu shqiptar ofron atë që ofron. Dhe le themi që është më shumë i hapur drejt profesionistëve, pra atyre që vinë nga një cirkuit tjetër, shkollë e baletit, teatri operas e tjerë. Flasim për trupat e mirëfillta të baletit. Dhe kush bën street dance nuk para i gjen veten dhe vendin atje. Çfarë këshilloj unë është hapja e kurseve. Sepse brezat po rriten dhe çasja është gjithmonë dhe më e madhe drejt hip-hopit, drejt dancit në përgjithësi dhe hapja e kurseve është gjëja më e mirë për të pasur ata dhe një fitim monetar le të themi me artin e tyre. Dhe realisht ja kam këshilluar. Po aty pastaj duhet pak menaxhim, duhet pak reklam dhe disa ja kanë dalë, disa tjerë janë ende duke vendosur se çfarë të bëjnë. Megjithatë, ti je rasti i mishëruar konkret që përveç kësaj talenti është i pari. Do me thënë dhe ti ike, sepse familja jote zgjodhi tikte, të emigron të një Itali, por ti ja dole. Me gjithë besoj intrigat, gjërat që ndodhin, se s'tua themi intrigat, po me gjithë në gjarin pështërësit e jetës. Kishte shumë gjëra brënda asaj eksperiencë time në Amici di Maria de Filippi. Normalisht, Italia është një treg shumë i madhë dhe ka një qasje tjetër kundrejt artistëve, ka mundësi shumë të mëdhaja, jo vetëm televizive, unë zgjodha personalisht televizive, sepse aty e shikoja vetën më shumë, dhe pas shumë mundime, sakrificash dhe eventesh të kryzuara, shkoj mirë dhe mbetet një eksperiencë shumë e rëndësishme jetës time. Atyre që realisht unë i shoh që e kanë atë talentin pak më të madh se tjerë, sepse ka gjithmonë dikush që është më shumë se dikush tjetër, ja këshilloj pse jo dhe emigrimin, si pas mundësive normalisht,
Por ka diçka që dhe Europa nuk është Europa që ka qenë para 10 vjetëve. Europa është rritur shumë, Italia është rritur shumë në hip-hop, në çfarë do lloj danci tjetër, kështu që konkurenca është gjithmonë e madhe. Po për te i fitimit ose gjërave tjera, besoj se kënaqësia më e madhe për një kërcimtar është ai momenti i duartrukitjeve ose ai momenti i performancës në ritëm ku ai del nga vetja dhe merr gjithë ato magjinë që danci i dita japi. Klajdi, unë mendoj që talenti nuk duhet të shkojë dëm, por për fat të keq ka shumë talente të cilat shkojnë dëm në kuptimin që nuk arrin të shfaqen etj etj. Kledi, dua të gjej një çelës, e kupton? Një çelës optimizmi për t'i thënë këtyre njerëzve që nuk duhet dorëzohen. Po, dëgjom, unë e them për eksperiencë personale dhe për eksperiencë personale. Edhe unë prandaj kam daluar të ty e shoh eksperienca ime personale flas në kontakt me realitetin shqiptar dhe të talenteve dhe të artit shqiptar. Të paktën për atë fushë unë po kujdesem sot Tirana Art Fest dhe këta brezat e rinj që kanë dëshirën dhe pasionin për të kërcyer. Dëshira është e madhe, pasioni është i madh. Mundsinë nëpërmjet Bashkisë Tiranës ne po ja japim nëpërmjet Tirana Art Fest, pasi jo vetëm kjo është një kompeticion i shëndosh mes tyre që i bën që të rriten pas çdo viti dhe këtë ta garantoj sepse unë shoh diferencën e edicionit të parë me këtë edicion dytë që ka talenti vjen në rritje. Dhe normalisht kjo kurorëzohet me një finale të madhe me disa çmime, disa certifikata, por nuk dalon këtu. Pasi të gjithë grupet që performojnë në Tirana Art Fest angazhojnë në të gjithë aktivitetet kulturore të bashkisë dhe jo vetëm, dhe në aktivitetet të tjera private me performancat e tyre. Kjo është gjë e mirë, kjo është diçka optimiste që jep atyre forcë, kurajo dhe dëshirë për të vazhduar. Dhe këtu jemi. Për më tej, kaç kemi në dorë? Kaç kemi në dorë, se për më tej duhen ndoshta financa më të mëdha, duhen projekte më të mëdhenj. Plus që këta të rinj, unë mendoj që duhet ta shikojnë jetën me ulje ngritjet e veta. Patjetër. Ti e ke parasysh, ne kemi qenë atë moshë kur ishim 20, donim patjetër të arrinim, të realizoheshim, të ishim, të bënim gjithçka. Është drejt. E megjithatë shumë gjëra realizuam, ti je një shembull konkret i kësaj, por pastaj jeta do vazhdojë. Ka një kulm, ka ulje, ka ngritje, ka cikle, hapet një cikl, mbyllet një cikl. Kështu që për momentin ata ndjejnë siç ndjenim ne që të ndërronim, të bëni mëndra tona realitet dhe... Ne ti më kënaqe mua me këtë intervjistën që më dhe. Ne po mua bet, më fa, sak, por që me të vërtet u kënaqe. Faleminderit ty. Si s'kemi bërë intervistë më përpara, unë nuk e di. Po ne patëm bër plan që do vija unë me ato robotët e mi, Albania Robot, po ata i kam fikur sot se kemi ndezur të rinjtë e Tirana Art Fest. Edhe më mirë akoma në fakt. Lajë, faleminderit dhe sukses. Faleminderit ty edhe kënaqësi shumë e madhe. Jo. Jo, flako, mua më duke si shgaravina këto më. Po mi shgaravina janë, edhe tema kjo është. Shpjegosh pak artë. Jete në përgjithësi si artë rrugë që është, po. Se shohim gjithë antenë për botë, është i përhapur. Po. Nuk e di emrin si quhet, falë për një vend. Jo, mos e vrim mendjen. Pjesa që ne po bëjmë është pjesa e grafitit. Është një pjesë shumë, është kjo pjesa që çfarë inspirohemi në moment. Dhe po e bëjmë. Ideja që unë po bëj është një person i cili po fshin të gjithë thërmujën, të gjithë fotografitë, të gjithë pjesën e vandalizmit që po shtohet sot në botë. Dhe shoku tjetër, se në fakt jemi dhe të ndarë me njëri tjetin, sepse po si, ai merë më shumë e grafitin, okay. Unë merë më shumë e pjesën e street artit, sepse ka diferencë në të dyja këto lloj zhanera. Po më shpjego pa kush është diferenca e këtyre dy lloj zhanera? Grafiti flet më shumë me shkrimet, ndërsa street arti flet më shumë me imazhet e tij. Me imazhin e kupova. Okej. Okay. Ç'po bën këtu ti tani? Këtu unë tani prishë një gjë po bën një tjetër duket? A pra. Personazhi është një
po themi një punëtor i cili po fshin të gjithë zhurmën që është ky këtu, pa, pa, i cili po fshin e koma nuk ka mbaruar sepse do t'i jepet dhe pjesa mbrapa e hijes që do t'i jap një efekt 3D. Si ju gjeti bashkia dhe ju solli juve këtu, ma shpjegoj pak të? Un jam pjesë e bashkisë, jam pjesë e dekorit, merrem me pjesën Abra. Kuptova, okay. Kështu që më thon je dekor Tirana e bashkisë së Tiranës. Po, por merrem dhe me pjesën e street artit dhe pjesën e grafiteve. E kuptova. Dhe kjo është edhe një ndër arsyet që un jam edhe këtu. Okej. Okay. Mirë, puna mbar. Edhe ty punë të mbar. Faleminderit. Mirupafaqje.